Filmi i Kosovës fiton çmimin kryesor në Sundance Festival. Regjizori Visar Morina ka shënuar një moment historik për kinematografinë e Kosovës pasi filmi i tij Shame and Money është shpallur fitues në World Cinema Grand Jury Prize Dramatic në festivalin e filmit Sundance 2026, një nga ngjarjet më prestigjioze të filmit në botë. Juria e Sundance ka vlerësuar filmin për portretizimin e fuqishëm dhe autentik të dinjitetit njerëzor në Kosovën bashkëkohore, duke theksuar ndjeshmërinë regjizoriale dhe aftësitë e Morinës për të përfshirë publikun në betejat e përditshme të një familje nën presion të vazhdueshëm ekonomik dhe moral. Sipas jurisë, filmi rezonon në mënyrë universale përmes empatisë së thellë ndaj personazheve dhe momentit kritik në të cilin ata përpiqen të nisin nga e para. Shame and Money rrëfen historinë e familjes që pasues jetesës në fshat detyrohen të vendosen në kryeqytet për të mbijetuar në një shoqëri hiperkapitaliste në qendër të filmit të Shabani, një kryefamiljar tradicional që synon të mbajë familjen ndërkohë që stabiliteti ekonomik mbështetet gjithnjë më shumë në kursimet e gruas së tij. Pranimi i ndihmës financiare nga një kunat i pasur si tensione të reja duke vënë në provë krenarinë, dinjitetin dhe kufitë emocional të Shabanit, i cili afrohet drejt një pikë kthyrje të padukshme. Visar Morina, i njohur dhe për filmin Exile, që pati premier në Sundance, trajton këtë histori me precizion dhe siguri artistike. Performancat kryesore të Astrid Kabashit, të Flonja Kodhelit në rolet e Shabanit dhe Atigjes janë vlerësuar për realizmin, thellësinë psikologjike dhe humanizmin e tyre. Në film luajnë dhe Kumria Hoxha, Fiona Glavica, Alban Ukaj, Arja Shala, Riga Morina, Melika Gashe, Selman Lokaj, Teuta Hajdini, Abdnaser Beka, Rebeka Qena, Tristan Halilaj, Basri Lashtaku, Rafet Abazi, Besnik Krapi dhe Shef Dyrmishi. Filmi është shkruar nga Visar Morina dhe Doruntina Pasha me drejtor fotografie Janis Mazuk, montazh nga Joel Alexis, muzik nga Mario Batkovic, dizajn të zërit nga Julik Zonik, drejtimi artistik nga Burim Arifi, make-up nga Talia Ivanovic dhe kostumet nga Desantila Lika.